Mirëmbrëma miqtë të dashur, mirë se erdhët në studion e televizionit Vlora Channel. Të ftuar sot kemi rektoren e Universitetit Pavaresia, profesora Arta Musaraj. Mirëmbrëma, faleminderit që pranuat ftesën tonë dhe që jeni këtu. Faleminderit edhe ju për ftesën. Atëherë, është riktheni përsëri në studion tonë mbas 2 vitesh, por këtë radhë me një status të ri, pra rektore e Universitetit Pavaresia në Vlorë. Do doja t'ju pyesja, zonja Musaraj, jeni e vetmja rektore pra në Universitetet Shqiptare, bile jeni e para dhe vetmja rektore femër në gjithë historinë e arsimit lart shqiptar. Si e ndjeni pra veten në këtë status të ri? Mënyra se si ma impostove pyetjen akoma më shumë më shton në përgjegjësinë dhe emocionin. Është pikërisht ajo që thash. E jetoj me një ndjenjë të një përgjegjësi të veçantë shumë të madhe. Përgjegjësi për të besim të madh që më dhan për drejtuar një institucion të arsimit të lartë, për të shtuar këtu edhe një element tjetër që e bën më të madhe përgjegjësinë, që është një institucion jo publik i arsimit të lartë. Nga ana tjetër, unë nuk do ta konsideroja një teren të pashkelur. Ndofta një eksperiencë të parë që do të sjellë eksperienca të tilla të tjera, dhe unë jam e sigurt se universitetet, institucionet e arsimit të lartë të drejtuara nga gratë do të jenë gjithmonë një histori suksesi. Pikërisht për këtë ndjenjë që lartë përgjegjësie, me të cilën ato marrin detyrën e tyre dhe me të cilën unë e kam marrë, për këtë akumulim eksperiencash, sepse kuptohet që nëse ne do të hidhim një sy, të hidhim një vështrim në çfarë mase në stafet akademike të universiteteve, qofshin publike, qofshin private, janë profesoresha gra, staf akademikra, ato janë një masë vërtet konsiderueshme, dhe gjykoj që eksperiencat të tilla do të përsëriten, do të përsëriten, duke reflektuar edhe duke gjetur një mundësi më të mirë të shprehjes së kësaj ekspertize edhe këtyre kapaciteteve të krijuara në kohë dhe të grumbulluara në drejtimin e institucioneve. Në përfundim të vitit akademik, pra në Universitetin Pavaresia, të rrosh vëmendjen anuari universitetit One Future Now. Janë plot 34 aktivitete. Ja zakonisht shumë, po themi që janë vetëm 10 muaj aktivitet akademik. Si u realizua pra kjo gjë? Ju përmendët një ngjarje shumë të rëndësishme për Universitetin Pavaresia, që ishte mbyllja e vitit akademik, vitit par akademik të ti. Dhe ne me shumë kënaqësi, me shumë krenari, prezantuam edhe atë anuar që të cilit ju i referoheni. Unë do t'a vlerësoja në dy plane anuarin, si në atë të formës dhe në të përmbajtjes. Duke u referuar përmbajtjes, ai nuk ka, edhe nuk përbën dërse një reflektimin e një pjese të punës e qëndësishme, të rëndësishme të zhvilluar nga Universiteti Pavaresia në vitin e tij të parë, shumë të rëndësishme si përsa i përket aktivitetit akademik, shumë të rëndësishme përsa i përket aktivitetit kërkimor shkencor, dhe pjese këtyre reflektimeve kanë qenë pikërisht produkte të aktivitetit kërkimor shkencor, përsa i përket përgjegjësive të Universitetit Pavaresia si institucion që funksionon për komunitetin, për të krijuar vlera shtesë për komunitetin, për të prodhuar kapacitete për komunitetin dhe për mbar vendin, pashtu edhe përsa i përket përgjegjësive me cilat Universiteti Pavaresia impostoi aktivitetet e veta, impostoi tërsinë e veprimeve të veta, dhe ka të bëjë pikërisht me atë aspektin ndërkombëtar që në fund fundit në stadin e zhvillimit të sotëm të arsimit shqiptar nuk është një atribut shtesë, nuk është diçka që mund të konsiderohet luks, por është një domosdoshmëri, sepse Universiteti Pavaresia, universitetet shqiptare janë pjesë e hapësirës lartë, synojnë të jenë një pjesë e rëndësishme e qëndësishme e hapësirës së arsimit lartë evropian. Ato duhet të ndërtojnë dhe të jenë pjesë e rrjeteve aktive si në kuadrin e kërkimit shkencor dhe flasë në nivel evropian, po ashtu edhe të aktivitetit akademik që zhvillojnë për të realizuar atë përgjegjësi që kanë ndaj sistemit, përgjegjësitë që kanë edhe ndaj studentëve. Lëvizjen e lirë studentëve gjatë kohës studimeve të tyre, lëvizjen e lirë më pas, pra dhënien e një aksesi shumë më të gjerë se sa kufijtë vetëm kombëtar,
pas diplomimit të tyre dhe pas përfundimit të studimeve të tyre dhe përfshirjen e vendit në ato që është arena e kërkimit të mirëfill shkencor, sepse Shqipëria nuk mund të mbetet vetëm tereni në të cilin zhvillohen kërkime, por duhet të jetë nëpërmjet institucioneve të veta kërkimore shkencore të arsimit lart një aktor aktiv në fushën e kërkimeve në nivel evropian. Dhe pikërisht këtë, pra të parë në këtë këndvështrim tërësia e atyre aktiviteteve, duke u kthyer më pas, pra çfarë ishte përmbajtja, duke u kthyer formës, unë si përsa i përket atyre 34 aktiviteteve të listuara aty, apo dhe shumë të tjerave të zhvilluara, por të pa listuara aty, dua të përgëzoj punën e palodhur dhe të vazhdueshme të bërë nga stafi i Universitetit Pavaresia, nga studentët e Universitetit Pavaresia dhe duke u referuar së fundmi formës të përgëzoj edhe grupin e punës që punoi me shumë përgjegjësi, me shumë dashuri për realizimin e një pune vërtet cilësore në të gjithë elementët e vet. Që ju e shikoni të frymëzuar këtë anuari. Jeni për të përgëzuar edhe ju por edhe stafi juaj natyrisht sepse në 10 muaj vit akademik e realizuar për gjithsej 34 aktiviteta. Zonja Musaraj, ditë më parë, pra operatorët tanë mbeton mjaft impresionuar gjatë një reportajin bi Universitetin Pavaresia nga numri madh pra i studentve që gjetën ambjentet e universitetit që prisnin pra për regjistrima. Në database të regjistrit kombëtar të studentve, 10 Universitetit Pavaresia ka deklaruar mbi 200 student. Është vetëm oferta studimore, apo ka edhe faktor të tjerë pra që afrojnë këta student tek universiteti, pra që ju drejtoni? Oferta studimore, pa dyshim, ka një rol shumë të rëndësishëm. Në fund fundit, universitetet prodhojnë kapacitete, prodhojnë specialist, të themi, në fushat caktuara, dhe kur bëhet fjalë, kur përdoret termi oferta studimore, kjo oferta studimore konsiderohet dhe vlerësohet në një optik shumë të fortë tregu, dhe këtu i referohemi tregut punës. Dhe oferta studimore aktuale e Universitetit Pavaresia është e tillë që prodhon kapacitete dhe prodhon të themi profesionist në ato fusha të cilat jo vetëm për zhvillimet aktuale të vendit, por edhe për zhvillimet e ardhshme të tij janë vërtet realisht profesione dhe kapacitete të kërkuara nga tregu i punës. I referohem këtu ofertës aktuale didaktike, por edhe asaj potenciale të cilës do t'i kthehem në një moment të dytë, asaj të afërmes që ne do të lëvrojmë së shpejti. Por ka dhe një faktor tjetër shumë të rëndësishëm, mënyra në cilën ne e realizojmë, e tejçojmë ofertën tonë studimore. Universiteti Pavaresia ka në fokusin e vetë studentin. Është pozicionuar që në fillimet e veta si vendi ku do të gjejnë veten gjithë ata studentë që kërkojnë arsim cilësor. Ka ngritur një sistem të mirëfillt i cili monitoron, ruan, tejçon deri në detaje, duke ruajtur atë çfarë është, të themi, impostimi i Universitetit Pavaresia, standardet e Universitetit Pavaresia. Dhe këto të vendosura jo thjesht duke u referuar standardeve kombëtare, por duke u referuar standardeve europiane. Ne kemi qenë tepër rigoroz në ruajtjen e këtyre standardeve në gjithë parametrat e tyre. Pra, e tejçon pa firo, pa humbje, tejçon duke qenë në radhë të parë, duke qenë monitorues shumë i ngurtë i ruajtjes së këtyre standardeve. Sisteme të mirëfillta të mentoringut, të tutorimit të studentit, të krijimit në brenda kontureve të universitetit të një ambienti të mirëfill studimi, dhe flasim këtu për një ambient studimi i cili nuk ka si synim thjesht heqimin e informacionit, po prodhimin e njohurisë. Bërë kjo duke përdorur një logjistik të themi avangard është pak. Pra, një universitet për studentin, që ka në fokus studentin, që ka në fokus nevojat e tij për arsim, por që e bën këtë duke pasur parasysh edhe zhvillimet aktuale dhe potenciale të vendit, duke kërkuar të përgjigjet zhvillimeve komunitare, dhe jo thjesht të përgjigjet, por edhe të parapri. Pra, është pikërisht kjo që e bën Universitetin Pavaresia të dalloj, dhe kjo e bën që të ketë atë situatë që ju raportoni në zyrat tona të regjistrimit.